Vazhdojmë rrjedhën e programit të mëngjesit me një tjetër mysafir që kemi në studio. Është kampioni, legjenda, shefi Anton Cena, i cili është edhe instruktor në Akademinë e Kosovës për siguri publike në shkollën e policisë në Vushtre. Po të drejtohem me kampion, me Shejtilli. Mirë mëngjesi, mirë se erdhe. Mëngjesi, mirë se vjen. Këtu kemi dy medalje, Veteran European Judo Championship në Glasgow, apo? Po. Kur i ke rëmby këto dy, kur i ke fitu? Po, javën e kaluar ishte kampionati evropian për veteran, në Glasgow të mbretërisë bashkuar angleze. Mund t'ju them që ishim jashtë zakonisht e suksesshëm për arsye se në grup moshat e mija 55-60, jam bë për herë të katërt kampion i Evropës. Po, tregut para se të fillonim bisedën që gjithashtu keni fituar edhe një kupë e cila tash është në shtetin suedez. Ekipa e Suedis ka 3 vite që humbin në gjysmëfinale dhe vitin e kaluar unë nga humori im që kam thash dëshironi të bëni kampion, ata thanë si, i thash ma lejoni mua do t'ju bëj kampion. Sa ma thuaj si, thash atëherë unë do të regjistrohem për ju dhe do të marr pjesë në kategorinë -66 kg. Në të cilin dhe të fitoj të gjitha lufta që t'ju shtyt bëhen i kampion. Më dhe keni qenë përfaqësues i shtetit suedez. Përfaqësues në gorat ekipore. Në fakt, keni disa pasaporta, apo jo? Tre pasaporta. Po. Belgjikës? Kroatisë, Slovakisë. Tri pasaporta. Mund është me i përfaqësu të tri shtetet. Kosovës a ki? Po, pasaportin se kam, po jam shtetës. Sigurisht. Në të rëgës, sa shtetë morën pjesë në garat e fundit ku keni fituar? Po, mi thënë të drejtën... Prafërsisht? Prafërsisht 32 shtetë. 32 shtetë? Po, qështë nësë. Dhe ndi dyti tretë, mbanë me në cilët shtetë kanë qenë? Po, atë ditë ka qenë ditë zije për francesë, për arsye se vendi 2-3 edhe i tretë, dy vende treta që të gjithë kanë qenë francesë. Edhe në fund gares francesët, unë ja udhurova një fanel të Kosovës, edhe i vesha të gjithë me fanelat Kosovës, ndërso ata ma zhveshen mu fanelin e Kosovës edhe ma veshen kimonën e Francës. Zëtë Cena, si karatisë që jeni tashë sa vite, gjydisë më falni, këtu i kemi edhe disa pami, sigurisht janë të ndonjë prej kampionateve ku ju keni qenë pjesëmarrës në gjudo ndër vite. Janin e ka publikuar, po i shohim. Po këthemi pak të shkolla e policiste si instruktor që jeni në Akademinë e Kosovës për siguri publike në Vushtre. Qysh po shkon puna? Mi thënë të drejten mi shumë, tani duke punu në planin 2 veqarë, dheri me tani kanë qenë kurse 6 mujore, ndërsa po shpesojmë që nga një janari 2019 dhe fillojmë me planin 2 veqarë. Sa orë në ditë, sa herë një avt keni ushtrimet që i mbani? Po, kur ka kadet, aty ka dhe deri në 5 orë në dite, dhe në 5 orë në dite kemi ushtrime fizike, taktika mbrojtës, shkatë. A ka rase kur një kadet dërzohet, nuk mundet ma, si veprani, jeni i rep, nëse kisha pas dëshirë me i pyt, ata për ty mirë, po në pamundësin, ata me i pyt, për ju pës ju dirë. Dhe të ishte mirë që ta kemi një prej kadetve, ish kadetve këtu, që të shprehen ata vetë, se si janë dje gjatë trajnimi 6 mujorë, mi që thatë mund të them që ka dhe pityre që dërzohen, mirë po ne jemi aty që ti motivojmë ata, e sidomos unë e si plak aty. Si veprën kur dërzohet, mundosh me motivu, nuk mundet mo, a ka ndëshkime për ta, po? Po, mi thënë të drejten, zakonisht kur dikush për shembul gjatë pritjes, ata ullen, apo krusen poshtë, edhe unë i thëmë përse e ullë, a i thotë jam i lodhur, nëse e i lodhur atëre shokut, kërcen shpindë dhe detyroj me bartë, me mbajtë shokun shpindë një minutë me forcu. Shpërblim, nuk dëshime nuk katën, e vetëm shpërblime. Ok, mirë. A ju ka ndodhë ndë njëherë me pas ndë i dashamirë gjudës, ndë i djallë të rinë, ndë i vajstre e cila, ose i cili ka pas, ka shprej dëshiren që me mësu diçka, ndë një taktik, ndë një prej teknikave të juja. Po, unë e kam klubin e gjudës, edhe palestrën e kam private në bërë shtepisë në Veternik, edhe prej Akademisë Politore në Vushtri hytë drejt në palestrë, dheri në ora 22, 5 dit një avt jo në palestrë. Do thëtë nuk ndalësh asë njëherë? Jo, dheri në ora 22, 5 dit një avt në palestrë, 8 orë jëmë në Akademinë e Kosovës për Sigurit Publikën, ndërso 4 orë në palestrë të një. E thamë, fillim se si me humor, 6 mantia, 3 me gjatë, 3 me mishë, dhe të reguat që gjdo dit bon
ushtrime për barkun. 5 ditë njëopt i kam nimi muskujt barkut, zakonisht, i kam plus minus, vetëm për vetën time që unë ushtroj në Akademinë e Kosovës për Siguri Publike, ndërsa edhe në klub me student 200-300 me garus gjudës. Okay. Mirë, nuk mui pa ik një pyetje. Jeni instruktor në Akademinë e Kosovës për Siguri Publike në Voshtri dhe sigurisht kadetet janë ata djem vital, djem të rinj, por edhe vajzat, ma gje edhe në uniform kër i shenë qytet duken bukur, duken fit mirë, po ka dhe prej policëve që i shkojmë qytet me stomak, me bark pak, ma të frimë. Qysh, ka dolin ata është? Apo ndoshta mosh atë është? Arsyja ordës të tyre është sepse me 1999, kër është bërë pranimi i studentëve për policë të ri, atëherë për shkak të ishë policëve që kanë qenë, e kanë ngrit grupë moshën nga 18 deri në 55, në mesin e tyre kanë hyë edhe ishë policë edhe kanë hyë edhe profesionet tjera, që kanë qenë më të vjetër se 3 vjetë normal. Nëse s'ka bëj vitin e kaluar, pa të të bëhe edhe senzacion në internet, lajmë kur shpëtuat një garus? Ka qenë tani, po, vitin e kaluar në Amerikë. Vitin e kaluar në Amerikë. Gjuha, nëse s'ka bëj, ju ka rokullis, diçka ti? Po, ishin garat policore, ishte kampionati botërori policisë në Amerikë, edhe spanjolli e ngulfati Rusin, ekipi mjekësor ishte dikun fund palestres, edhe me që të gjithë shikonin, atër unë kërceva të murin brojtë, si ishte prej plastike, kërceva hyra në dyshek, e ktheva në shpinja në zera gjuhën, edhe e ktheva në pozitën habilituse, pastaj duart roketën e gjithë palestra, si është e mundur që një polici, policisë Kosovës, të ndimoj një Rusin, fund gares kanë ardhë dhe televizioni Rus, edhe kom pas një intervjis një 15 minuta me ta. Do të dole dy herë kampion? Dy hero, themi. Kampion edhe hero i garës. Do t'jesh pjesëmarrës në ndonjë prej garave në të ardhmen, qoftë individualisht, qoftë me kolegë të akademisë? Si vetë me presin edhe tre turneje jashtë zakonisht të rëndësishëm, është kampionati Evropës i cili do të bëhet Spanjë, shtator, kampionati botëror në Meksikë, edhe është më kanë tëtu edhe lojrat Amerikës Latine, lojrat policore, lojrat botërorët Amerikës Latine në Panama. Në Spanjë, si do t'ja bësh, si do të përfaqësosh, duke pas parasyshe nuk e nje? Në Spanjë, para dy vite që kom pas njëtin problem, kampionatin evropian është në bajt, kampionatin evropian i gjudës në Spanjë, në Huelva është në bajt para dy vitesh, kom pas problem registrimin në garë, parasysh se unë jëmë hy me letër njëftim belgë, ndërsat jëmë lemru si Kosovar, edhe ata kanë thënë nuk ben me ulemru për arsujës se duhet me pas vizën hyrëse zyrtare. Sigurisht. Mirë po me disa intervenime, atër ma kanë mundësu hyrën me legitimacion zyrtare. Zotitsena, juroj suksese, punë marë, edhe shpesoj që do t'jemi bashkë me kolegun Arjan Havollin në ndonjim për i këtyre garave që që ndjekim nga ofër. Dhe ishte knasi me mu më ardhë njëherë me pasë si zhvillohen garat edhe që farë luftra zhvillohen deri në finale. Ju falim dhe të njerë, suksese, shëndet.